6 persona mbeten të plagosur, mes të cilve 4 gram pas përplasjes së dy automjeteve në rrugën e Kombit. Aksidenti ndodhi rreth orës 10 të paraditës së të shtunës në segmentin Milot Roshen, në afërsi të urës me Harqe. Të plakosur mbetën drejtuesit dhe pasagjerët e dy mjeteve dhe dërguan në urgjencë për ndihmë mjekësore në spitalin e Laçit, nga ku mësohet se ndodhen në kujdesin e bluzave të bardha jashtë rrezikut për jetën. Si shihet edhe nga pamjet, përplasja ka qenë mjaft e fortë, duke sjellë edhe dëmtime të shumta të mjeteve, ndërsa policia e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij aksidenti. Nga veprimet paraprake bëhet me dije se parakalimi i gabuar i njërit prej mjeteve mund të jetë bërë shkak për përplasjen e fortë.